nuk e çfarë thua, gjithsesi një mbretresh është një mbretresh edhe kur mban të tilla xhevaire le quajmë kështu, ëh, sepse nuk ka se tjetër ndryshe. E mirë, mirë. Ëndrat e një hajduti gjithashtu. E shikoja. Ndërkohë, ne do të shkojmë tani në Pogradec, zotrin, ku do të takojmë kolegun ton Artin Halili. Jemi në Pogradec. Ai është bashkë me Eritan Kamollin, i cili është drejtor i qendrës kulturore, nga sa e dallojon është Pogradeci. Ku jemi Artin, se ti gjithmonë na ngatron pak me këto vendodhjet e tua, gjithmonë sa herë që mblidhen. Ku je aktualisht? Mirëmëngjes. Jemi në Pogradec. A mirë që pas ka pasur të drejtë. Sepse pikërisht në Pogradec do të mbahet festivali i kukullave. Që sot jemi në Pogradec. Na trego pak bashkë me të ftuarin tënd pra se çfarë do të ndodhi për të gjithë fëmijët që do të marrin pjesë edhe si spektator po edhe si aktor në këto shfaqje. Unë po bëj një intro të vogël, më pas po e kaloj tek Eritani. Këtë vit është edhe 70 vjetori i teatrit të kukullave në Pogradec, pra kemi 70 vjet histori të kukullave të këtij qyteti, të cilat në fakt vit pas viti kanë ardhur dhe janë përmirësuar me shfaqje të ndryshme, por edhe me personazhe. Dhe këtë vit konsiston pikërisht dhe me nisjen e festivalit të kukullave të Xhinxhi Filos, i cili starton pikërisht sot në 1 qershor, i cili është dhe dita e fëmijëve. Por se çfarë do të përmbajë ky festival, trupat që marrin pjesë dhe të tjera, këto detaje do të na thotë Eritani, të cilin unë kam sot këtu pranë meje. Mirëmëngjes, faleminderit që pranove ftesën për të biseduar këtë mëngjes me ne. Mirëmëngjes, mirëmëngjes aty, mirëmëngjes gjithëve, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mersi. Siç e thamë edhe pak më lart që sot ne startojmë me ceremoninë e hapjes të festivalit të teatrit kukullave Xhinxhi Filo. Gjithashtu sot është edhe ne festojmë edhe 70 vjetorin e krijimit të teatrit. Teatri i kukullave në Pogradec është një teatër me traditë, shumë të hershme, do thoya që ka filluar që në vitin në fakt që pas luftës parabotërore që diku në vitet 30 viteve 20 këtu ka patur disa iniciativa amatore për zhvillimin e teatrit dhe më pas vim në vitin 1952 ku një trup, një kast njerëzish profesionistë krijojnë shfaqjen e parë të teatrit kukullave dhe kjo datë shënon si fillimin e teatrit kukullave në qytetin e Pogradecit. Sot ne vim në 70 vjetorin e teatrit dhe sigurisht që vit pas viti teatri ka ardhur duke u përmirësuar me aktor, me elementë rinj dhe sigurisht është kthyer në një nga institucionet më të rëndësishme të artit dhe kulturës në qytetin e Pogradecit. Çfarë do të ketë këtë vit festivalit? Sa trupa marrin pjesë, nga vinë ato dhe çfarë duhet pse duhet mos mungojnë fëmijët së pari? Ne në fakt jo pa qëllim e kemi lënë që ta startojmë sot në 1 qershor për shkak se është festa e fëmijëve, kështu që gëzuar festën e gjithë fëmijëve anë mban Shqipërisë. Festivali në festival do të marrin pjesë 8 trupa nga Shqipëria, është 7 trupa në fakt nga Shqipëria dhe një trup që vjen nga Kosova, është trupa e Teatrit Kombëtar të Prishtinës, trupa Dodona. Do të jetë trupa e Teatrit Kombëtar të Tiranës, është Elbasani, është Korça, Berati, Shkodra, Vlora dhe sigurisht Teatri i Kukullave Pirotecit të Pogradecit. Ne grupi punës në fakt i festivalit është përpjekur që të gjitha shfaqjet, të gjitha premierat që do shfaqen prej të parë në këtë festival të zgjidhen me kujdes duke patur mesazh shumë të mirë për fëmijët, një mesazh i cili është për kohën e sotme, një mesazh që fëmijët i afroj tek skenat dhe tek librat dhe jo tek pajisjet kompjuterike apo tek celularët, ku diun tek ato që përdorin sot. Kështu që është menduar që ky festival të jetë në dobi dhe në edukimin e prezentuarit të fëmijëve. Mirë Artin, natyrisht një nëse keni ju një pyetje që aty nga studio. Jo, një vetëm të shkurtër, doja që sepse perfekt kohë të shkojmë në Berat, por e di që do të ketë një turne apo do të mblidhni edhe nga rrethet të tjera, si lidhet në pjesën tjetër të Shqipërisë, dua të them. Unë e thashtë që do t'jenë 7 trupa nga Shqipëria, të cilat do të performojnë gjatë ditëve të festivalit, dhe me thënë data një që është sot që ceremonia hapjes të festivalit, dhe deri në datën 5 do t'ketë shfaqje para ditë dhe pas ditë. Shfaqje do t'jenë në orën 11 para ditë dhe në orën 7 të mbrëmjes, bazuar në një kalendar ku çdo trup që vjen nga Shqipëria dhe trupa e Kosovës do të formojnë Prishtina në sallën e shfaqjeve këtu në qytetin e Pogradecit. Shkëlqyesh, kjo është një festival i vërtetë i teatrit të kukullave. Nuk mundoni këtë vit në Xhinxhi Filo. Xhinxhi Filo është marrë nga një lloj fruti në Pogradec, i thon Xhinxhifka, dhe është vendosur Xhinxhi Filo nga Pirozoci, mos gaboj. Kështu që djavën përtej plazhit do të vini edhe në Pogradec. Mirë. Dakor, Marmend, Artin, se marrë me ndilinë pak më vonë, po ti si gjithmonë nuk i umbet këto, ftesat e tua janë përmos të refuzuar. Faleminderit, ishim me Artin Halilin pikërisht në Pogradec dhe me zotin Eritan Kamollin, drejtori i qendrës kulturore.
Mirë, do shkojmë tani nga Pogradeci në një Tiranë, po. Fillimisht kemi një kronikë të shkurtër apo kemi gatë? Jo, kam përshtypjen që Artin jam bërëm sot me. Ai ishte Artini, ky është Armendi. Ti je. Megjithëse, kjo është Olona, me qira fjala Armend në studio. Mirëmëngjes, ku ndodhesh? Mirëmëngjes. Atëherë, jemi pozicionuar në një ambient të gjelbërt padyshim në kryeqytet, aty ku besojmë shumë shpejt do të mbushet me fëmijë. Përsa i përket festës së tyre të shumëpritur të 1 qershorit. Dhe në këtë mënyrë janë organizuar disa aktivitete nga ana e Bashkisë Tiranës, ku nuk mungojnë padyshim gjithë organizimet e mundshme, kryesisht pranë liçenit, po ashtu tek Parku Rinia do të shfrytëzojnë gjitha hapësirat e mundshme. Teatri Kukullave padyshim do të jetë i mbushur dhe me një organizim mjaft të gjerë sa i përket letemi eventeve që do të prezantoj për gjithë fëmijët. Ndërkohë nga ana tjetër, ishte një letemi një panoram shumë e bukur sot mëngjes tek sa bia për në punë, kur shia disa fëmijë të vegjël, cilët ishin përgatitur me kurorat e abetares në kokë për të festuar letemi dhe një ditë të rëndësishme, pra 2-në-1, për të mbajtur mend të letemi festën e gëzuar të 1 qershorit, por dhe të abetares që presin padyshim shumë fëmijë. Ishte planifikuar që edhe kopshti zoologjik të hapej në 1 qershor për fëmijët si dhuratë për fëmijët, por që është shtyrë të paktën deri në datën 4 qershor hapja e tij, për shkak që ende ndoshta të jo bëra publike. Megjithatë, nuk mungojnë le të themi gjitha organizimet e mundshme në kryeqytet, padyshim ekskursionet janë një le të themi mundësi tjetër ku fëmijët mund të argëtohen, organizohen pafund nga ana e shkollave të tilla, kryesisht nëpër fshatrat rurale apo në agroturizmet e ndryshme ku është bërë le të themi si tradit tashmë që fëmijët të njihen më tepër me natyrën, ndërkohë që edhe tek Kalaja e Tiranës do të ketë disa organizime ku do spikasin kryesisht fëmijët me çrregullim të sistemit neurobiologjik. Flasim këtu për fëmijët me autizëm, fëmijët me sindromën Down e tjerë, të cilët kanë përgatitur disa stenda promovimi sa i përket ushqimeve, por le të themi edhe gjitha njohurive apo praktikave tyre, aftësive që ata kanë. Megjithatë, për t'u njohur le të themi me anën tjetër që ndoshta nuk e shohim shumë shpesh, festën e fëmijëve me çrregullime të sistemit neurobiologjik, unë sot ndjekim një material shumë të shkurtur përgatitur në qytetin Elbasanit. Për ta sot është një ditë e lumtur. E tillë është çdo ditë kur për ta organizojnë aktivitete, vinë t'i shohin familjarët apo kanë rreth vetes shokë shoqe nga shkollat e tjera të qytetit. Mes fëmijëve momentet e gëzimit po i sheh edhe dallën dyshja tek i biri, deri në momentin që mjekët i shpjeguan diagnozën e fëmijës së saj. Ajo nuk e dinte se çfarë ishte autizmi. Unë kujtova, thashun, është një smundje lehtë, me ilaçme ashtu. Pastaj kur e prunë këtu, unë, se po atë vit u hap qendra këtu në Elbasan, pastaj tha e duhem vite, pastaj që do bashim, u mërzitëm, që nuk ishte që do shëron të thjesht me një kokër. Shqetësimin se me djerin e saj kishte diçka që nuk shkonte, e ka ndjerë kur ai ishte në hapat e para të jetës. Ndryshe nga motra e tij, dallëndyshja thotë se i biri kishte një sjellje të çuditshme. 3 vjeç, unë e kuptova që fëmia im as nuk po na ndiqte me sy, nuk na vëzhgonte. Shpesh ishte agresiv. Kishte ato mba, pastaj i ndërpreu fare ato fjalë. Në moshën 1 vjeç e gjysmë. Sfida për familjen Kovaçi është e madhe. Por po aq e madhe është edhe vendosmëria e tyre për t'u përkushtuar ndaj djalit. Dallëndyshja ka dhe një apel për prindrit me fëmijë që kanë çrregullime të sistemit neurobiologjik. Mos t'i lëm pa terapi. Terapia është kryesorja. Bravo, Bian. Terapitë individuale për fëmijët me çrregullime të sistemit neurobiologjik më së shumti kryhen në qendrat private. Për këta fëmijë ka edhe shkolla speciale shtetërore ku trajtohen në grup.